أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد فيلم فالدريم الله سبحانه وتعالى صلاة والسلام درگوی محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فاميلي ستي شوقت تي بسنك تسل دهمون بحابين فيس اسلام جثاشتون درور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمي برسريز باشكو فيتي دبرجيتي في فيسبوك me emisionin e nën të radhës. Assalamu alaikum. A lejohet marrja ndonjë X note me ndihmë të ndokujt, vetëm pasi që ajo është e vetmja që ta prish suksesin? Aleikum assalam. Pa dyshim se notimi i pamerit është ndaluar dhe intervenimi në marrjen e notës të pamerit gjithashtu është ndaluar. Mandej, masi është kjo pyetje pak po zhenohna, duke unisën të gjithë studentët ata të cilët marrin nota pa merit apo bërin vjedhjen e provimit, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men bashana falesa minna. Kush na ka thonë kush prej ne? Do thotë kjo gjë është ndaluar në esencë. Mirë po, për shkak të një lëndë që ti nuk e njeh mirë dhe të gjitha nota të tjera ki 5 apo 10 dhe po të dëshiron me ruajt suksesin apo me intervenuar të një person tjetër që me tanë përmisu suksesin, bon, për arsye se është punë e suksesit e jo e dijes, se të na po kërkohet suksesi e jo dija, për lypë të më thonë diploma. Mandej, lëndën që ti të shërën më intervenu, është lëndën cilë nështë nuk ka rëndësi të madhe. Në qovë se është lëndë profesionale, që lypet në profesion tënë nuk lejuhet asësi, përvese nëse e lëndë sekundare të cilat mu ndikuj në prishin e sukses, bën me intervenu e me kërku për vetë profesorit që ta përmison kjo është ma mirë, apo me agjit dhe një mësit me qëllim që më ta përmisu me të rgu nuk e marë për merit, po e marë për shkak të rezultatet i cilit më vonë i ka pasujet e veta në lidhje apo në marrë një burseve në qashme me të. Mirë, po jo me marë pa merit. Çfarë mund të thoni për dëgjallet dhe pse është i verbër me një sy, në hadithën e ciket një gjë e tillë? Është vërtet hadithet lidhet se cilat flasin në lidhje me dëgjallin, është më rëndësishme, më e rëndësishme se sa me ditë dëgjallin, dëgjalli kur vjen ka më namar pusit gjithve. Sa është funi i kiametit, funi i jetës njerëzore dhe prisha e jetës normale, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e para gjë që kanë më lënë pas dorën musliman është trashëgimia. Dhe e funit gjë që muslimon kanë nëmenon për i dore dhe s'kanë me ditë për të është namazi, ku ka ardhë koha. E momentin që njerëzit nuk din për ibadet dhe për namaz, ka më ardhë koha që ka më lajmu dhe gjallë i cili, të cili e përshkun për i gambe sallallahu alaihi wasallam, është krijes me një sy, edhe është një krijes e cila është e shëmtuar, e cila bën dame në tokë, Allah e në rujt për i sajnë. Muhammedi a.s. thëtë, nuk të të ndodhë kiameti para se të shkurtohet koha. Një vit në të do të jetë sa një muaj, një muaj sa një javë, një javë sa një orë, dhe një orë sa një ndezje e zjarë. A të thotë kjo se do të bëhet shkurtimi i kohës? Kjo do të thotë i hubë reqeti kohës, dhe kohë Allahu Gjellewale është betua në kohën ka huval asr, inë në linsan dhe fi khusrin, ille ledhina amenu, wa amilu salihati, wa tawasau bil haqi, wa tawasau bil sabr, pasha kohën, është betu Allahu në këtë fenomen apo në këtë çështje natyrore që njeriu më shumë të i duhet koha. Njeriu të koha i duhet për ibadet, koha i duhet për mahomër buk, koha i duhet për me flejt, koha i duhet për me punu, pa pas kohë njeriu nuk mundet asgjë me bë. Por deri sa është çaj që shmoshme për njeriu, ka më ardhë koha për jo më në kejame, që ka përshku për nga mesa vallë, sëllëm, që koha ka me humë bereqetin e vetë dhe njerës kanë me pas kohë, ka me thonë miku, mikut, hajde me venajt, vëlla s'kam kohë, hajtën ditë në rrimë, mirë po qaqë koha e shkurt bëhet, sa që bëhet një globalizmit i gjithësis dhe njerëzit më thonë bëhen të pa interesuar dhe koha shkon, për atër ka thonë pejgamberi, e ka thonë Aliu radhiyallahu anhu, keni kujdes për kohë se koha është si shpata, të pret, e ka orë koha sot e cila për në pret neve dhe për në shumëton, qëllimi është dhe më thonë i ka u kimetën dhe bereqeti kohës. A lejohet t'i vizatosh njerëzit në momentin kur je i detyruar, pra të japin obligim në shkollë ta bësh një gjë të tillë, dhe rrezikohet nga kjo vepër gjeneti, sepse kam dëgjuar se të gjithë ata që pikturojnë njerëz do të futen në xhehenem. Fillimisht lutem Allahun azza wa jalla se çdo sen që është i detyruar, qysh na ka premtuar Allahu të mos na merr për si për apo të na ngarkoj me të.
Por, në qofë se është e detyrueshme, çdo gjë që vepron njeriu që nuk e ka me vullnetin e tina, nuk ka me dhënë përgjegjësi, por në qofë se e jep, e bën një vepër me përgjegjësi dhe me kënaqësi, ka me dhënë përgjegjësi. Mirë, po tash nuk e di sa mund të jetë ajo vepër e detyrueshme, fillo shtrohet pyetja se ke mujt me zgjidhni profesion tjetër, e jo më shku për art për shemb. Mirë po, në qofë se është që i në shkollë përgjithshme dhe të artë profesori i artit, thëtë, pa e po që të pikturë nuk të jepë notën, atëherë në këtë rast mund të logaritit pa tjetër, e në rastet e jashtë zakonëshme, lejot edhe ndalura, vetëm e vetëm e kaluë që atë qështë e jo më knaqë. E në qofë se të ashtihin vizatimit e të dhe zbukurën dhe nërë shekqyrë pe islartë, a në rrë mirë, a keqë, dhe një knacin dhe runë, një dhe ditë caktuara, atëherë do më hante pas ke pas që vetë. Por, me gjitha të po të regon se të shira jo dhe nuk është, dhe i friksohë masaj se ditë në gjukimit Allah ka me në thonë hjepja shpjetin kësaj fotografie, në qofë se ki këtë njetë pa dushim se s'keme pas më ka të bëjë në rrëtale. Por, dije që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, është ndaluar vizatimi i gjërave të gjalla, njerëzve, shtosve, shpezve, insekteve, çdo gjë që lëviz, ka shpirt dhe lëviz nga vetvetiu, përveç natyrës, drujt e ngjashme me tokë, peisazhe ndryshme, lejohet, kurse këta të cilët kanë shpirt dhe lëvizin nga vetvetiu, nuk bën me i lezue, nuk bën me i pikturue, e kurse si njeri. Hoq, Allah i shpërblyft të mundin, kam një pyetje, a me lejohet mu martu me një femër që ka tatuazh në shpinë, edhe pse ajo ka pranuar ta hjek atë, sepse unë fali 5 kohë namaz dhe ja kam bë kusht që në qoftë që e hjek tatuazhën do të martohem me ty. Edhe një hoqë të nderuar kam dëgju që ka thënë se femra që mban tatuazh është e mallkuar nga pejgamberi alayhiselam. Çka më preferoni të bëj? Allahu ju shpëmbleft. Elusum Allahun azza wa jall që inshallah smartohesh me një femër tin, se ajo e cila ka lejuar vetë vetë dhe ka ekspozuar trupin e vet me dal para atyre të cilët i vizitojnë trupin, tatuazhën ndryshme në shpinë, në ngjashme me të, ajo mund të ketë edhe tatuazhe të tjera në trup. Atëherë kish kujdes se kanë femër, nën e fëmijëve kush po bëhet për fëmijët e tu. Preferoj që të kish kujdes. Mirë, po në qofë se është një femër e cila është penduar dhe ka bërë tatuazhe para se më ozue, atëherë lejohet një femër e tij me marrë për grua, duke munduar për mirë largue atë prej trupit të saj se ditën e gjykimit do t'i del zjarri prej saj Allahu në rrugë. A e prish avdesin gjaku, për shembull kur ta nxjerrësh një dhëm, çka të veprojmë? Kur nxjerrët dhëmi, le që të del gjaku, po mundem me pasur sikletë të tjera. Do hot është rreziku të mohon një prishje të avdesit. Prishje të avdesit në këtë rast. Mirë po dhe dhe gjakut në qofë se ki arsye, se që është diku rrit dhe gjakut për hune, e ka dhe atë arsye, odhër, nuk e prish avdesit. Mirë po, një dhe të sharoj. Dhe me dhebi në Hanefi, pa marë parasysh që shdo që të dhe gjakut e prish avdesit në qofë se nuk rrjet. Qofë se nuk rrjet nuk e prish, si të rrjet e prish të Hanefit, kurse të me dhebi Maliki, Hanbeli dhe Shafi, pa marë parasysh se qysh është në gjendja, nuk prishet avdesit. Sa që të regohet njëri për sahabive, Aliu radhiyallahu anhu, është plagosur në kam, edhe ka ndosh me hikë shëgjetën prej kamës tina, ka thonë Aliu radhiyallahu anhu, pritë marë avdes, e të falë edhe hikë në një shëgjetë. Që e me kuptu këta, që një në qofë se kështë e qenë avdes, gjako, që e prish avdesin, atëherë s'ke mujtë me marë avdes. Aja gjë që e prish avdesin dhe është e vazhdim, avdesin nuk vlenë me të. Ajo që ka marë avdes, u hinë namaz, mi fa, dy reqate namaz, duke qëndru në kam, ja kanë operu kamën dhe ja kanë qepur kamën dhe nuk i kanë një dhimë të duke u koncentru mirë në namaz. Që jepë me kuptue që ju ka mush edhe këpuza e kamës me gjak edhe namazën e ka vazhdu. Do të thotë që gjako nuk e prish avdesin. Përveç gjako i cili vda të rrjedh, si kurse është prerja apo është dalja nga venet arterit, atëherë do të poskujdes për arsyn se rrezikë dhe jetë. A mundemi me ila dhëmbët gjatë agjërimit? Po, mundemi me ila. Pa dyshim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, Leula ashu ku ala umeti, le omer të humbi se vak, inda kulli salat. Si kur se mos t'i kisha vështërsue, umetin tim do t'i kisha shtimi pasru dhëmbë e misfak para qdo namazi. Pasrimi dhëmbëve është i gjenë, mirë po nuk bën me tepruhe, që me ila dhëmbë ashtë tepër, sa që me ardhë me prish atë në agjërimin, do thotë ai që lodhëm në Ramazan, do të më pas kujdes që ujt më shkon pe fytje poshtë, në qofë se shkon, do të prishet dita. A ka mundësi që të nga të regoni se si falet namazi i salatu ujtrit, dhe pas ti a bënd të falet namaz në file? Namazi vetët është namaz që ka dosh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilin nuk e kalon asë në rrugë, asë në luftë.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kët namaz e ka dashur shumë dhe quhet vitër. Ka thënë Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu vatir yuhibbul witr. Allah është tek dhe e don tekun. Vitër do të thonë tek. Recitatet e këtij namazi janë tek. Ose është një recitate, ose janë 3, ose janë 5, ose 7, ose 9, ose 11 recitate. Kjo është numri i namazit të vitrit të cilin e ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në pjesën e tretë të natës. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka namaz mas vitrit. Vitri është një recitatë tek, pra që përmbyllet mas lutjeve të shumta të mesit në natës dhe përfundon duke lexuar duan e kunutit me të. Që do të thotë tash tash tutje bjen edhe flen. A bën mu fal mas vitrit namaz na fila ajo, në qofë se kërë me fjetje, po shuva dhe njëtin e ke pasë kryve namaz, po qove me ora vdes për shemë, ose po qove së të murë gjumi, po du me falë apet na fila, kur do që të mundësh na fila ashtë vullnetare, por jo me falë vetrin të namaz vetë, hajtë falë edhe i herë, nuk bën. Kjo është aja ndalisa për i kamin se Allah, sëllim. Po, mas mirë është me përfundu natën, me një reqatet të vitrit, apo tri, apo të qyshe të këmë njëmrin tek, me cilën ti mora me fjetë, me pushuhe, me prit namazën e sabahit, me që i pushushëm, një që me konë ma i letë dhe ma i disponushëm. Si falet namazë i vitrit? Namazë i vitrit falet në shumë njëra. I vetëmi namazë që është falë për i kamin se Allah, në shumë njëra të ndryshme. Mund falet, qysh falet një reqate? Një recitatë falet duke marrë tekbirin fillestar Allahu Ekber, i lidhën dorën e djathtë mbi të majtën, e lexon në rukuatën e parë Subhaneken, Elhamd dhe një sure. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lexuar kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mandej. Edhe kur falet një recitatë, edhe kur falet më shumë se një recitatë, kur mu lexu duaja kunutit. Kemi hadithe të sakta që lexohet edhe para se më ron ruku edhe pas rukuje. Por më preferueshmi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që më shumë tek apo e ka bë pas rukus. Pse? Sepse zakonisht duat bëhen mas namazit. Mas namazit bëhen mas ngrit rukuja, namazi përfundon me recitate. Dhe ngrit mas ngritjes së rekatës pejgamberi që ka thënë semi Allahu limen hamide para se më ron në sejdë, i ka ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dorë dhe ka lexuar duan e kunutit aq sa dhe e ke na kapsuar dhe ne. Mirë po, edhe lejohet edhe para se më ron ruku, ku lejohet do më në pasit të lezoj surën, para se më ronë në ruku, mi e thash, të ingrit është duhur duke lezoj surën, duke lezoj duha në kunutit, e jo duke i lidhë duhurt, si kurse në namaz. Zëherë që të bojmë duha në kunutit, është sunet më ngrit duhurt në duha në kunutit, por një gjë e thirë duhet më sëqarua se, kjo është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mandej, në qofë se falen tri recitatet që është mustahab dhe është pej sunetet forta të atë me dhehebi hanefi, sunet salet e vitri është vajgjim. Kurse me dhehebet e tjera është sunet muhekket. Pse ka orde e të një gjëtjil, por ashtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka lanë kur, dhe një gjëtjil e ka pru të vajgjimet i jo afer farzëve ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e la këtë mas. Qysh mi falë tri recitatet? Tri recitatet mund të falen si kur tri recitatet e akshamit, duke lezuar në recitatën e drejtë elhamit dhe një sure, duke mort ose para rukus, duan e kunut, ose pas rukus. Ose duke qëndruar, duke i falur të tri recitatet me një tehjat, duke mos ndërprej, tri recitatet pa ndërprej me tehjatën e parë. Do të vesh me tehjatën. Kjo është Allahu Akbar. Qatë falje së namazit, nëse të mshile në sytë gjatë leximit të Kur'anit, është e lejuar apo nuk është? Qofse të mbyllën sytë për shkak të knasis shpirtërore që kije jo pe gjumit, nuk ka të keqe. Mirë po mbyllja e syve të më thonë është e kërot, por arsye që njeri u me hi me mbyllë sytë dhe me mendu dikon tjetër. Qofse i ke mbyllë sytë dhe me ndën e lezimin dhe përkujtimin, mediton, Kur'anit nuk ka të keqe në shumë. Hadiri thuet që ka qenë shërptor i Dhulkarnejnit. A është ajë që ka qenë në kohën e Musajt, edhe nëse kemë mundësimin a shpjegu në lidhje me të. Hidri është ceku në historinë islame dhe që ka qenë shërptor i Dhulkarnejnit, nuk do të thotë që është i njëjti si ai i Musës. Sepse mund të ketë për një periudhë kohore me emër si që kemë për shembull faraonin e Musës alayhis salam ka pasur edhe faraonë të tjerë. Mirë po, aja ka të bëjë me një hidër tjetër, ky ka të bëjë me një hidër tjetër, Allahu alem. A është e lejuar për të dhënë një përkthim të Kur'anit për një jo musliman, pasi ata nuk kanë avdes? Lejohet, edhe mu lezue, pa avdesin.
Kur lejohet me lezu pa abdes, bën me lezu edhe edhe qafiri. Mirë po, edhe Kuranin që është në gjuhën arabe, Kuranin e marrin qafirat edhe lezojnë. Kemi arab qafirat e cilet e marrin Kuran dhe nështë edhe ti në përmensh. Shumësure, atëherë dhe më thonë, në shëriatin islam, ata të cilet e marrin dhe lezojnë Kuranin dhe bëjnë ibadet, janë vetë musliman. E ata të cilet nuk janë musliman dhe nuk kanë abdes, nuk kanë bo ibadet. El mutaabidu bi tilawati, thot, është një definicion i Kuranit, me leximin e tij bëjnë ibadet. E atëherë musliman duhet me pas ibadet. Në abdes, kurse ata që janë musliman, nuk është nuk i mirë parasysh do han. E lexuar apo nuk e lexuar nuk është ibadet për ta. Hoxhi i nderuar, siç dihet në luftën e fundit në Kosovë, kanë dhënë jetën shumë djem. Dhe ne i konsiderojmë si dëshmor, shahida. Mirë po pas luftës, kur është bërë rivarimi i tyre, apo shvendosja trupave të tyre prej një vendi në një vend tjetër, e kemi pa që trupat e tyre janë të kalmë. Me një fjalë, vetëm eshtrat ju kanë betë. Ndërkaq Muhamedi Al-Islam ka thënë se pejgamberve dhe shahidave trupat nuk ju kalmë. Atëherë çfarë mendimi keni në lidhje me këtë? Lusëm Allahun Azza wa Jalla që të jenë ashtu që shpëthojmë ne. Dhe unë gjitha hesem shku me i po familjet e dëshmorve për të vramit, ju këmë thonë, inshallah, biri ju është pe dëshmorve. E prej për të cekur rasin, e Zahir Bajazitit, shkova me papa në ti haqji, me keshme shumë, vetë i 30 me kolegë, dhe e thash këtë fjallë. Haqji, inshallah, djali jëtë është pe dëshmorve. Tu këtë dalë të dera me ndalë dhe më tha, as kusht të këmë ka thonë këtë, i vetë me ti, apo me di që ka po të qëllimi. Po të qëllimi që, inshallah, të Allahi është dëshmija e jo të njerëzit. Se të njerëzit kanë mjanë gjithë sheshat ndryshëm Zahir Bajaziti, e busin kanë mjanë ngritë që që kanë ngritë, atë e s'ka posë busë, e kanë me gjithë shkollat ndryshme me emrin e tina, e kanë me gjithë i të li farë të bimesh me emrin e tina, e të li farë manifestimi bohan me emrin e tina, e to Allah s'ka kurqë. Duko nisën nga jo, që i pari që ka me hinë gjehnem është Hoxha, Lezusi Kuronit, pra, pasoniku dhe shahidi, cili nuk e ka dhekë për Allah, i cili nuk ka dhonë pasonin për Allah, i cili nuk e ka shfrytzu dijen për Allah. Tendra personat e por që ka me hinë gjehnem. E atëherë pra, në qofë se nisëm nga kjo, shahidit vërtet nuk ja hanë toka, e ka haram toka me hongë mërë tupin e shahidit. Mandej, shahidit ditën e gjykimit dhe del duke i rridhur gjokë e rrat i mesk. E tash, për këta personat e cilet i ka ndodhë dhe u prish kufoma t'yune, nuk mujt të quim tash kjo hadith apo bjen kundërshtim me tjetërin, sepse toka është aja cila edhe hekurin e prish, dhe rëmon një trupin e njeriut. Mirë po, si do që t'jetë, në luftën e Uhudit, mas mija vjetve, kur i ka marrë vëshimi, i kanë zbëlua trupat dhe i kanë njoftë trupat e sahabëve, i kanë po trupat dhe kufomat e muslimonve, të cilet nuk jenë prishur dhe i kanë rivorosur. Me rivorim, automatikisht mundet me ndodhë dhe pohët prishja e trupit. Mirë po, para ta shahidit du të më varus në atë vend ku ka vdekur atje, jo mu majtë më transferu pe një vend tjetër, sepse edhe këtu ndikon prishja trupit. E kam një vëlla, është 21 vjeqare, dhe desha të bëj pyetje për vëllajnë. A i punon dhe kur vjen nga puna, është shumë i lodhur. Por i ati nuk mundet me e prit deri në kohën e vetë për ta falë. A mundet për para zanit me falë, për shabull një orë për para? Kurse se nuk lejohet namazin me falë para kohës, për vetëm në qovë se është në udhëtim, lejohet bashkimi i dregës me i qini, a këshomin me jaci. Nuk ka ndë një arsye tjetër, apo në qovë se është bërshem apo bjeshi, mund më falë gjamatin gjami, për një kohë i lidhë bashkë dregën e i qini, apo a këshomin me jaci. Këto rase lejohet më falë kohë para kohës, kurse në rase tjera nuk lejohet, kurse si, aj duhet me nejtë qëhut dhe duhet me erujt kohën e namazën, qofë se dënë për më kohën e shërbjër për Allahot. Jam një gjallë nga Elbasani i Shqipërisë. Kisha një pyetje, jetoj dhe punoj në Itali. Vëllai im ka dëshirë që kur të kthehet në Shqipëri për pushime, në xhaminë Mbret, në Elbasan të jap disa para me aq sa mundet për të investuar diçka për xhaminë. Çka i mungon? Mirë po rroga bujore që e merë në Itali, pagesin e merë në përmjet bankës, jo në dorë. Desha të dija është haram apo ju. Me këto lek është e dobishme për të investuar, por me qenë se merën nga banka, sepse këtu në Itali kështu funksionon pagesa bujore, jepet në përmjet bankës. Lejohet një gjë e tillë, por dhe resa ajo është parja atina, rroga atina, dhe ne gjithë njëri po deponujmë pare në bankë,
Po jo me kamat, ajo është parja jote. Momentin kur shkon ti mi tërheq, nuk e tërheq njëjtën shifër të parës tonë që e merr. Po e merr çatë vlerë në cilën ti e dërzon. Dhe nuk do është ndaluar, por është e preferuar dhe Allahu ja bëft mundësinë atina për me dhonë për xhami. Por vetëm qofse janë kamatës, janë parët të kamatës apo të deponu me parët dhe i kanë arrit një vlerë të caktuar, nuk uzojnë ato me dhonë sadak e asë kurse si për xhami. Allahu. A ka rëndësi diferenca moshore në fenë islame, për shembull nëse burri është 8 ose 10 vjet më i madh dhe pikërisht për këtë arsye familja s'të lejon të bashkohesh me këtë person. Diferenca në martesë nuk është në pyetje. Lejohet gruaja të jetë më e vjetër se burri dhe burri të jetë më i vjetër se gruaja. Lejohet që ti gruaja të jetë më e re dhe burri të jetë më i re. Do të nuk prish punë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka pas 25 vjet. Ka qenë beqar dhe u martu me Hatijën e cila ka qenë dy herë vejush dhe i ka pas 40 vjet. Diferencë shumë e madhe. Sikur të ishte ndaluar, nuk do të ishte vepruar një gjë të tillë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë veprim mund të thotë dikush e ka bërë para se me u bë pejgamber. Mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u martua me Aishën radhiyallahu anha duke pas një ndarësi madhore shumë të madhe me saj. E atëherë nuk ka ndaluar Islami, por me rëndësi është burri dhe gruaja që ta pëlqejnë njëri tjetrin dhe të i kalojnë jetën e lumtur, kjo është me rëndësi. Mirë po tash që pengon familja për mos më martue, ajo është çështje e krejt tjetër. Do thënë mosha nuk ka pengesë, mirë po tash është puna, është edhe tradita, të na është traditë që burrit mos jetë shumë i moshën për qikës, e në gjashme me to që është një traditë në kundërshtim me parimet islame, duhet të largohet kjo çështje. Mirë po, me rëndësi është që martesa të bëhet në soazët e duhura të islamit, nuk këqyre të mosha. Që është qika e re shumë, i ka 10 vjetë, a 20 vjetë, a 30 vjetë, diferent me burë, nuk është në pyte kjo. Me rëndësi është e doj njëri tjetën dhe a mojnë të kaloj një jetë dhe a mojnë të jenë burë dhe gru të mirë. Kjo është me rëndësi. E familja pëse ndikon, kjo është problem krejt tjetër, Allah ju dhe Zotja. Doja të pyese në lidhje me fatin, nëse një moshkull ka 30 vjetë, me karakter të mirë, i shkulluar, i patëmeta, mirë po është akoma i pamartuar, pra veçar. Doja të dija nëse kështu ja ka shkruar fatin Zoti i Madh, apo në këtë rast është fajtor vetë njeriu nga zgjedhjet dhe kërkesat e shumta që bën. Ju faleminderit Hoxhë respektuar, me të vërtetë doja të dija një përgjigje në lidhje me të. Çështja në fokus është çështja e caktuar, kaderi Allahut azza wa jalla. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo njeri prej jush jeni të krijuar në barkun e nënës të juaja. 40 ditë rrin ujë, mas 40 ditë çaj gjak bëhet, çaj mish, ujë bëhet gjak, mandej çaj mish, gjak bëhet mish dhe mas 120 ditë Allah e jep shpirtin. Me dhonin shpirtit i cakton Allah azza wa jalla dhe katër gjëra. Ja jep rrezkun e gjelin kur ka me vdek, nafakën edhe amelet e tij. Atëherë në çopse, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo gjë është me kaderin Allahut azza wa jalla. Dhe nuk mund ndodh asnjë martesë pa vullnetin Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk mund të bashkohen burrë dhe gru pa vullnetin e caktimin Allahut subhanahu wa taala. Por ajo një është me lyp edhe rrezikun, ajo një është me lyp edhe nafakën, ajo një është me lyp edhe amelin e profesionit që ne i thojmë. Por arsyeja se ne nuk e dimë, kjo është kader. Prej kushteve besimit tonë është kader me besue. Vendimet e caktimit të Allahut janë, nuk mund ndodh asnjë fletë me rënë nga druni në tokë pa vullnetin dhe dijen Allahut azza wa jalla. Lera mo të ndodhë një qështje e madhe. Për ata, Allah xhelalu ala ka bë në shëriatin tonë, në qahin, kurorëzimin, shkurorëzimin dhe regullat e martesis. Por arsyet që të dihen fëmit të kuna dhe me kënjën, të mos bëhen sikur të shtosë apo të një gjashme dhe me to, mos me ditë kush është baba e kush është nana. Mirë po, ne duhet të lypëm deri sa Allah i ka bëhem. Atë ditë, kur vjetë caktimi, lypë sa duhet, zgjithë s'ka duhet s'ki qare për e marat që Allah të ka shkruhe. Pra, të gjithë të rritë e të rejët, apo ata të cilët ju ka shty martesa, nuk duhet të mërziten përvec se të dinë që e në sprovën Allah xhelalu ala, të bëjnë sabër, të lusin Allah azza wa jalla dhe lutja është ajo që e ndryshon kaderin patyshëm. Hoxha, është haram përzirja midis gjinive dhe folja komunikimi mashkull me femër, po qoftë ajo edhe për udhëzim. Kërkoj një përgjigje të saktë me argument, sa unë tash jam udhëzuar dhe po duhet të ditë në lidhje me të. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur është një femër dhe një mashkull i tretë me ta është drejtë i mallkuar. Për ata nuk lejohet me qëndru bashkë me një femër të huaj me të cilën të bjen më martu me ta
e djalli mallkuar duke komunikuar dhe kur mendja ty mos më shkuhet te një e keqe, djalli mallkuar ka me bë që mos për një penifije floku të saj me shtimi me ndukesh e për më ardhme ra në sprovën e ti Allah në rrugë tja rabja dhe mi. Do të thotë kjo është argumenti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë mesin kur jënë dy vetë i treti o djalli mallkuar. Duhet me pas kujdes, kemi argumente të shumta me të cilat na flasin lidhje me këtë çështje, por ne mjafton kjo, por nuk lejohet sepse djalli mallkuar të fut në kurth duke menduar gjëra të fol për islam dhe ta ndron mendimin dhe shkon nga negativiteti. Allahu na fati rabbil alamin. Selamun alejkum. Allah ju shpëbleft për kontributin që po bëni. Elos Allah të ju jap bereqet në davet. Me respekt vëllai juaj shpëtim Potera. Lusëm Allahën Azze ve Gjellë që nga këto përgjegje dhe pyri që më bë, përfitojmë të gjithë. E kullu qabliha dhe vëstabë për Allah alihi vëllikum. Fas'alu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun.